Përshëndetje. Detyrë është të vërtetohet se funksioni y barazë me sinusi 3 lë në x thyrë për x është zgjidhje e ekuacionit diferencial të shkallës dytë. Në ekuacionin diferencial të shkallës dytë e kem funksionin vetë, y-in, e kem derivatin e parë dhe derivatin e dytë. E gjojmë derivatin e parë të këtij funksioni. E kem y' është sinus i ln x-it thyer për x i 3 ln x-it, sinus i 3 ln x-it me derivat. Kjo është rregulla u thyer për v. E gjojmë derivatin e sinus. Derivati i sinus 3x-it është derivati i parit është cosinus 3 ln x herë 3 në x me derivat është 3 thyje për x minus sinus i 3 ln x-it herë derivati i x-it është 1 thyje për x në katror. Derivati i të parit vetëm kemë harë derivati të parit herë x-i është këtu, eliminohet kjo x-i këtu, edhe delta është 3 cosinus i 3 ln x-it minus sinus i 3 ln x-it thyje për x në katror. Këtu, do më thonë, e kemë shfrytëzu regullën u thyje për v me derivat, është u me derivat herë v, minus u herë v pa derivat thyje për v në katror. Për një skjave më shkot. Ky është derivati i parë, tash e gjojmë derivatin e dytë. Derivati i dytë është derivati i parë i derivatit parë. Do më thonë, e kemë 3 cosinus i 3 ln x minus 3 minus sinus i 3 ln x thyje për x në katror me derivat. Edhe këtu e shpërgjëm një të regull të hersit të funksione u thyje për dhe me derivat. Edhe këtu e kem derivatit parit heri dyti i kem y' është barazim e. Peshenoj pak ma gjatë për me mujtë në zonë së sundet e të me për cilë, përthojmë 3 cosinus i 3 ln x-it minus sinus i 3 ln x-it, kjo është krejt me derivat. Derivatit parës herë x në katror minus shpreja është kjo shpreja pa deriva 3 herë cosinus i 3 ln x minus sinus i 3 ln x-it pa derivat herë derivati i x katrorit. Do më honë është herë x në katror me derivat. Thyje për x në katror në katror. E gjojmë derivatin e të parit. E kem y' është 3 herë. Derivati i kosinusit është minus sinus i ln x-it. Minus sinus më jo i ln x-it, po i 3 ln x-it. Herë derivati i 3 ln x-it është herë 3 një thyje për x. Minus, dhe kemë derivatin e sinus x-it është cosinus i 3 ln x-it herë 3 thyje për x. Këtë këtu shumëzohen me x katrorë.
minus derivati i x katrurit është 2x. Shënojmë edhe këta, do më honë, 3 kosinus i 3 lënë x-it minus përshet dalëm në rrështën tjetër që mos me kompliku sinus i 3 lënë x-it. Këto të dyjet shumë zohën me derivatin e parë që ke 2x thyje për, keq këthyj se është me x në të katëtën. Tash, ky x katruri shumë zohën që të dy shpreje. Do më honë, njëni x me qëtë x-in eliminohet, edhe kemë ypsilon prim, është barazime, i shumë zohën këto 3 herë 3, është 9 minus 9 sinus i 3 lënë x-it. Këtu e kemë 300 minus 3 kosinus i 3 lënë x-it. Në që se i shumëzujmë edhe me qëtë x-in që ështu, kjo del 9x edhe kjo buhot 3x. Tash, me këtë 2x-in, me këtë 2x-in e shumëzojmë edhe të parën edhe dytën, minus herë plus është minus 2x herë 3 është minus 6x kosinus i 3 lënë x-it. Ta shekë minus herë minus është plus 2x sinus i 3 lënë x-it. Thuje për x në të katëtën. Tash e kem ypsilon prim, është sinus, këtu e kem sinus 3 lënë x, sinus 3 lënë x, dhe minus 9 plus 2, është minus 7x sinus i 3 lënë x-it, edhe këtu e kemë minus 3, minus 6, është minus 9x, kosinus i 3 lënë x-it, thuje për x në të katëtën. Shifët këtu e kemë një x këtu, këto mujë me nëzertë për bashtë, edhe me thjeshtu me një x këtu, edhe delë për fundim njështë, ypsilon, ju e palë, po kë e dyti është, se të parën e kemë pasë ma henët, e kjo është e kjo e dytim. Derivati dytë është pra minus 7x sinus i 3 lënë x-it, minus 9 kosinus minus 7, minus 9 kosinus i 3 lënë x-it, thuje për x në të tretën. Një një x u thjeshtu për këto. Edhe tashtë, e kim gjithë derivatin e pare, kim gjithë derivatin e dytë, vetëm i zamencujmë këto dy derivate në ekuacionin diferencial shkallës dytë, edhe e provojmë apëra del rezultati 0. E kim, x në katrur ypsilon 2 plus 3x ypsilon 1 me derivat, plus 10 ypsilon barazim e 0. E kem x në katrur herë derivati i dytë. Tash e këshyrum ku ke derivati i dytë, se përmen që nuk mohen men derivati i dytë, të mohon derivati i dytë ke x në të tretën minus 7 sinus i 3 lënë x-it, minus 9 kosinus i 3 lënë x-it, e kemë plus 3x herë derivati i parë, ku është derivati i parë, këshyrim ku e kemë zhja derivati i parë, derivati i parë është
X në 4 e kem 3 cosinus i 3 lënë x minus sinus i 3 lënë x plus 10 herë ypsiloni është sinus i 3 lënë x-it thyer për x. Barazim e 0. E kem x katror shumëzohet me këtë shprehje me kem poshtë në nëmbrus x të tretën, që ky x katrori me këto bjen, edhe që ky x me këto bjen, edhe tash e kem edhe i dalim e kem minus 7 sinus i lënë x-it minus 9 cosinus i lënë x-it thyer për x plus këtu i shumëzojmë 3 herë 3 është 9 cosinus i 3 lënë x-it minus 3 sinus i lënë x-it thyer për x plus 10 herë sinus i 3 lënë x-it thyer për x. A është barazim e 0? E mund me shumëzu këtë barazimin me një x, edhe jetë vetëm shpreja tash, minus 7 sinus i 3 lënë x-it, edhe kjo 3, minus 9 cosinus i 3 lënë x-it, plus 9 cosinus i 3 lënë x-it minus 3 sinus i 3 lënë x-it se 300 e kem haru plus 10 sinus i 3 lënë x-it barazim e 0 minus 9 cosinus 3 lënë x minus plus eliminohen edhe kem minus 7 minus 3 është minus 10 sinus i 3 lënë x-it plus 10 sinus i 3 lënë x-it barazim e 0 këto jënë të njëta eliminohen 0 barazim e 0 edhe me këtë përfundon dhe tyra ju faleminderit për vëmendje shifëme dhe gjohëme në video tjera. Përshëndetje.